Mbrëma, jemi në pjesën e dytë të emisionit kushtuar një dëshmie historike. Në krye të këtij emisioni të doja të ftoja gjithkënd që ka dëshmi nga historia të mund ta tregoj të tijën, të mund ta tregoj çfarë ka bërë, çfarë ka parë, sepse kjo i bën shumë mirë Shqipërisë. Të tregojmë në mënyrë objektive, por edhe subjektive, sepse secili e tregon në mënyrën e vet çfarë ka parë. E tillë është dëshmia historike e Zotit Reso, i cili patëm një pjesë të parë të emisionit, sot do të jemi duke daluar në pjesën e dytë të këtij realizimi të intervistës në Skype me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Zoti Reso, mirë se erdhët në Shqip. Mirë mbrëma. Natë, mbrëmje këtu është ditë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, po. Na ndan ko edhe hapësirë, por ju keni gjithë vëmendjen tek çfarë ndodh në Shqipëri. Me siguri, ju e prisni me si e prisni ju? Keni emocion, keni ankth, keni merak, çfarë ndodh në Partinë Demokratike ditën e shtunë për shembull, çfarë pritet të ndodhë datën 8? Sigurisht si çdo shqiptar që vazhdon të ndjekë zhvillimet dhe ngjarjeve politike në Shqipëri, është i shqetësuar për sa ndodh me Partinë Demokratike, që është partia kryesore e opozitës në Shqipëri. Fakti që hapat që ndërmori Berisha për të mbrojtur kryesisht interesat e tij, mua më duket se është një nga dëmet e fundit që ai po i bën Partisë Demokratike. Kështu që unë mendoj që problemet të zgjidhen në rrugë sa më të qetë, sa më të arsyeshme, sepse kjo po e ul në mënyrë të theksuar prestigjin e zhvillimeve politike në Shqipëri edhe në mënyrë të veçantë të partisë më të madhe opozitare. I drueni faktit që në Shqipëri mund të ketë trazira nga çfarë po ndodh në Partinë Demokratike? I drueni këtij fakti apo mendoni që kjo është diçka? Duke pas parasysh dhe ngjarjet në të kaluarën që Berisha ka tentuar të bëj veprime të ndërhyrje dhe me forcë, kujtoj ngjarjet e vitit 1998 që pushtoi, po e them mirë, pushtoi godinën e televizionit dhe me kufom në të ndjerit Ajdari tentoi të futesh në kryeministri dhe përgjigjet që i mori më një herë të nesmen nga të gjithë miqë të tanë nërkomtar, duke filluar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe ai u tërhoqë. Në këtë periudhë, ai e ka dhe më të vështirë, sa ai është i shpallur një person non grata nga Shtetet e Bashkuara, me një përshkrim të non gratës së tij, që e konsideroj për mendimin tim është nga më të rëndat që mund të bëhet për një ish drejtues politik, për një ish kryeministër, për një ish president të Shqipërisë. Kështu që mendoj, megjithëse ai është në momentet e fundit të tij për të shpëtuar nga kjo situatë në cilën ai ndodhet, nuk mendoj që mund të arrij puna deri në një përplasje midis demokratëve, sepse kjo do të ishte me të vërtetë një gjë shumë e shëmtuar. Ju vetë jeni një prej demokratëve të Shqipërisë, një prej njerëzve përkrah Partisë Demokratike, një prej njerëzve përkrah demokracisë, përkrah opozitës së Shqipërisë. Unë jam përkrah demokracisë. Demokracisë. Po në mënyrë të veçantë dhe me që në një farë mënyrë dhe për zhvillimin opozitarizmit në Shqipëri. Dhe faktikisht Partia Demokratike është ajo. Me gjithë se, po të shikosh luftën opozitare që bën ajo, duke nisur që Partia Demokratike nuk ka qenë as një herë një parti e vërtet evropiane. Pse? Në një parti që ka munguar gjithë një diversiteti i mendimit. Në një parti kur një njeri shprehte një mendim kundër, ai ose do të prehashtohesh nga partia, ose do të linqohesh me metodat nga më të ndryshmet. Kështu që nga kjo pikpamje, mua më vjen keq nga një anë për këto që ndodhi, por mbase
këto do të jenë një mësim që në të ardhmen të krijohet ose të nisim me një parti demokratike e cila duhet pranoj vetë ajo parimet bazë të demokracisë. Edhe parimet bazë të demokracisë në një parti perëndimore është qenia e korrenteve në parti. Në të gjitha partitë evropiane, ka brenda partisë ka korrente të djathta, të majta dhe të qendrës. Diskutojnë, shprehin mendimet e tyre dhe pastaj hedhin në votë. Vota në Shqipëri, në Partinë Demokratike, përsa kujtoj unë edhe përsa po vazhdon, është një votë manipuluar, një votë falsë për të plotësuar tekat dhe dëshirat atyre që e kanë në dorë drejtimin e Partisë Demokratike. Ju i kushtoni vëmendje të madhe politikës në Shtetet Bashkuara të Amerikës, politikës së Shqipërisë? Jeni to, një prej njerëzve që komunikoni? Edhe politikës në Shtetet e Bashkuara dhe politikës në Shqipëri, sepse duke qenë dhe qytetar amerikan me të drejtë vote, unë kam votuar bilem, kam pasur këtë parim që të përkrahen njerëz që fillojnë të merren me politikë jo për të pasuruar, po njerëz të pasuruar që fillojnë të merren me politikë. Edhe binem ky që edhe ai fakti që unë me votova kur për presidentin Trump, duke u nisur nga fakti që ai nuk ishte njëri që ishte marrë me politikë aktive, ishte marrë me biznes, ishte marrë me në fusha tjera të jetës sociale amerikane, edhe duke menduar se do të krijohesh një farë ndryshimi në drejtimin e politikës amerikane. Ai hillte teza të drejta, po kur vinte problemi që të zbatonte ato shpesh herë i lente pezull ose nuk i qonte deri në fund. Kështu që me thënë të drejtën, në qoftë se ai do kandidoj prapë për president, unë nuk do ta votoj më. Sepse ai nuk tregoi seriozitetin e duhur të një figure si që është presidenti i Shteteve të Bashkuara. Në analogji, edhe me atë që duhet të them që unë i ndjek zhvillimet politike në Shqipëri, sepse ndjej veten time, si kur jetoj akoma edhe jam brenda Shqipërisë. Ja, s'ka gjë, e mbyllim. Okay. Mund të vazhdojmë. Okay, është okej. Kështu që nga kjo pikpamje, me thënë të drejtën, i kam ndjek të gjitha zhvillimet e dy krave të Partisë Demokratike. Se për mendimin tim, tani neve jemi o në prag të një ndarje të përfundimtare dhe për mendimin tim nuk kam si që gjykoj unë. Sali Berisha me përkrasit e ti, mund të krijoj një parti të re, dhe ta quaj demokratike biza, dhe ta quaj si doj, nuk ka rëndësi emri. Por unë mendoj që kjo i shërben më mirë zhvillimeve normale politike në Shqipëri. Pa, para se të kthehem përsëri në kohë, sepse bashkë jemi për të kthyer në kohë, duhet të taloj edhe te një personazh tjetër, që është Lurzim Basha. E keni ndjekur me simpati? Lurzim Bashën e kam ndjekur, vetë fakti se si Lurzim Basha u katapultua në krye të Partisë Demokratike, besoj që për të gjithë është e qartë që ky erdhi në krye të Partisë Demokratike vetëm në sajt të Sali Berishës. Kemi dëgjuar shumë gjëra për ato miqësitë familjare që ky ka pasur me familjarët e zotit Berisha, simpatia nga familja e tij për të djalit cili në fillim na u paraqit si një europian shumë i kulturuar dhe i emancipuar, e fakti që mori në një moshë shumë të re pozita drejtuese të përthoj se gjithë dikastereve. Kjo të regonte se ky ishte njëri krejtësisht i besuar i Sali Berishës. Edhe fakti që në Partinë Demokratike atëhere ka pas shumë simpati për të ndjerin Oldashi, edhe
manipulimet që kemi dëgjuar, se nuk as kam qenë fare në Shqipëri, po që i kam dëgjuar, u bën që në asnjë mënyrë Oldashi të mos bëhesh kryetari Partisë Demokratike. Dhe këtë e kuptoj, sepse Oldashi ka qenë një natyrë më me një personalitet më të veçantë, të krijuar, domethënë, në punët e tij që kishte bërë deri në atë periudhë në Partinë Demokratike. Ishte më i njohur në rrethet e edhe në degët e Partisë Demokratike. Kurse Lulzim Basha, si që thash dhe më parë, që një person krejt i katapultuar që nuk njifesh, por që Sali Berisha mendoj që ky do ishte Benjamini i ti edhe si që qenë në fakt. Pamvërsi se tashi po akuzojnë njëri tjetëri për gjëra që as njëri besoj unë nuk i quanë të vërtetë. Ju thoni që nuk keni pasur më marrëdhënie me Shqipërinë. Nuk, në fakt, ju jeni kthyer në Shqipëri dhe nuk keni takuar ju njerëz me cilët komunikoni në 90-të, 91-shin, njerëz të afërt të Partisë Demokratike. E vërtetë është, unë jam kthyer për herë të parë në vitin 1999 në Shqipëri, sepse do vija më parë, po ndodhen edhe ngjarjet e Kosovës. Më parë këshin ndodhë gjarjet e të mërshme të 97-ës, kështu që nga periuda që unë morët citizenship në Shtetet e Bashkuara, këshin kaluar 4-5 vjetë, kështu që nga ato pengesa që u paracitën, si që përmënda më sipër, u detyrova që të kthehem me vonesë për të vizituar Shqipërinë për herën e parë mbas largimit tim në vitin 1993. Edhe në këte duhet të përmënd një takim që kam pasur me të ndjerin Safet Gjulali, ish ministri i mbrojtjes, me cilin kishim një komunikim i qik më të zgjëruar, sepse nuk e dija e kam përmënd, unë me që kam pas djalin me punë në Peshkopi, në fshatrat e Peshkopis doktor, kështë shkuar disa herë dhe kështë kryuar lidhje me disa intelektual të qytetit Peshkopis dhe kam qenë në mitingun që kemi organizu kur fillun mitingjet e krijimit degve në Peshkopi dhe me Gjulalin dhe më thënë kishim një njoje relativisht të vjetër. Më ka bërë për shty e pyeta për zgjarje që ishin zhvilluar në Shqipëri. Edhe ai më tregoi sigurisht për ato gjërat e tij personale. E pyeta si kush qenë arsyet që ai u detyru të largohesh në Itali në atë periudhë, edhe me sa kuptova, një nga arsyet kryesore ishte kërcënimet që ai kishte pasur nga vet Sali Berisha dhe nga Shiku që funksiononte atëherë, megjithëse kryetari Shikut ka qenë Gazidedja që ishin miqë, mund të them, me Gjulalin, sepse këshin qenë së bashku në Peshkopi, me gjithë se Gazidedja, kur u fut në kur erdi, dhe më thënë, ishte pedagog në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Por, më tregoj, dhe më thënë, si kishin bastisur shtëpin, dhe më thënë, tërat, aji dokumenta, fotografi, që kishte me mënyrë të veçantë, me përfaqësues të Pentagonit, sepse e di mirë që William Perry, ish atëhere sekretari i mbrojtjes Shteteve të Bashkuara, ka pas një miqësi të veçantë me Gjulalin, edhe një simpati për Gjulalin. Bilem, ka ishte puna që diskutohesh që Shqipëria do të ishte një nga vendet e para që do futesh në NATO. Ngjarjet e 97-s përmbysën gjithçka, shkatruan Shqipërinë. Megjithse shkatrimi kishte filluar më parë. Çfarë ju ka thënë zoti Gjulali për 97-ën? A ju ka treguar diçka përveç faktit që aty i bastisën shtëpinë njerëzit e Berishës? Bastisja e shtëpisë që duket ai mbasi fluturoi drejt Italisë, por në 97-ën, si pas ti situata doli jashtë kontrolit. Akoma nuk ka dale kjartë
se si u dhan urdhrat për hapjen e depove të armatimit. Di një gjë që Meksi desh të bënte një ndërhyrje, do më thënë desh të tregonte që qeveria kishte forcë për të ndaluar këto, por ato kanë pas mos marveshje me Berishën se si do të zhvilloheshin këto ngjarje. Kështu që si, kjo tregon edhe atë dobësinë e organizimit dhe të vetë qëndrimit të shtetit shqiptar. Një shtet që u shkërmoq, mund ta them, për 2-3 ditë. Kështu që Zhulali sigurisht pranonte dhe ato përgjegjësitë veta, po me që ishte ministri i mbrojtjes, po si rregull në situata të tilla është presidenti në situata të jashtëzakonshme, është presidenti ai që merr dhe drejtimin e ushtrisë. Kështu që bëhet komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosur. Kështu që praktikisht unë nuk mund të di situatat psikologjike që ka kaluar Berisha, por di këte që kam dëgjuar, mbase me janë edhe fjalë, që brillë të me qarapen presidentës, pak putë. Nuk e di si brithë e Berisha, po ne të gjithë, kështu me duke se brithëm në 97-ën, a ishte një vit që mos në qëfar të dojmoshe ne e paguam. Më tregon të ish governatori i bankës, Kristajt Luniku, kur erdi në Amerikë, të merruar nga fliga e presioneve që i këshin bërë njerëzit të Berishës. A i kështë këshiluar si Berishën, si kryeministrin Meksi, që skemat piramidale janë skema Ponzi, janë skema të cilat nuk duhet të lejohen. Ju besoj e kemi të dëgjuar, Berisha dilte dhe thonte që paratë e shqiptarve janë. Paratë e shqiptarve të ndershme ishin, po skemat piramidale ishin korruptive. Skemat piramidale se kush i ka organizuar, se kush ka qenë mbrapa tyre, unë nuk e di sepse unë ngritën komisione për t'i investiguar, po unë nuk di të këtë dalë në një rezultat zyrtar i këti kërkimi për veprimtarinë në këtyre skemave piramidale. Në një kohë që këto skema piramidale në anën de juro i komandonin njerës që ishin me arsim fillor. Kështu që është me të vërtet një enigmë për mua, që është më tepër që unë nuk kam qenë në të kohë atje dhe nuk kam futur as një lekë në skemat piramidale, por kam bindjen e plot që dhe mbrapa skemave piramidale kanë qëndruar njerës që kanë qenë pranë qeverisë. E kam bindjet të plot. Kush kuan parat ato ditë që u morën fornë, kanë parë njerëzit nga kohë që në me thasë, ku vajtën, ku shkuan? Asë njëri nuk je përgjigje. Me gjitha të në këthejemi në konë kërë ishit dëshmitar, kohë që e tuat në Shqipëri, këthejemi për sërinë në të njëshit, këthejemi në qytetin studenti, këthejemi në momentet e para të fillimit e aktivitetit të Partisë Demokratike. Po, një nga ato hapat e para që u morën ishte rruga për legalizimin e Partisë Demokratike dhe si regull duhesh që të hartoheshin një 300 firma për të dërguar në Ministrinë e Drejtësisë që sa po ishte krijuar atëre. Edhe me thënë të drejtën më kujtohet që me që atë zyrën e parë që e bëm në një nga godinat e qytetit studenti, në anë godinën 19, anë godinën 23, nuk kujtohet, një zyrë e vogël, edhe aty kemi filluar dhe hartimin e listave për të paraqitur në Ministrinë e Drejtësisë. Problemi nuk ishte për të mbledhur firma, se vetëm me student mund të bësh një listë me mira firma, edhe me intelektual të tjerë që u afruan me një herë në revizjen studentore. Unë mendova që me që
jam marë kryesisht me hartimin e kësaj liste, mendova që të përfshi në këtë listë dhe intelektual të tjerë që unë i njia, edhe bindjet e tyre, me qëllim që edhe lista që të paraqitet të ishte një listë sa më dinjitoze, jo vetëm me emrat e atyre që ishin antarë komisionit nismëtar, por edhe me intelektual të tjerë të shquar të Tiranës. Më kujtohet një ngjarje e çuditshme, shkova në shtëpinë botuese në Infrashëri. Edhe kishin miq atje, Fatos Kongolin, Odise Grillon, me që prej gruas që shkruan të ajo, kishe lidhe me ta se këshin redaktuar libra të saj, takoj Fatosin edhe i them këshu këshu, dhe Odiseja, firmosi ashtu, edhe Fatosit, i them, më pa, e firmosi dhe edhe Fatosi atë listën. Mas disa vite, kur lexova romanin e ti, Iluzione në Sirtar, të regonte, ti i ke tha ne, tha unë fillova të mendoj, tha, edhe atë natë, tha unë nuk kam flejt, tha, të natën, tha, duke menduar, po sikur kjo punë të prishet, do më thanë, mos të arrim të kryohet, mund të lindi një kunder, revolucion e kjo, edhe, do më, e them këte që nuk ka qene let, atëherë të mërshë një vendim, sepse, shumë njerëz që në kaluar trauma psikologike me miqët e tyre, me shokët e tyre, kështu që këto vendime ishin, me thënë të drejtën, të guximshme për kohën. Prapë duke bërë një ndalesë që edhe të kujtojmë, po edhe të reflektojmë. Ju ishit vetë pedagog të inxhinieria elektrike, ishit mik me pedagog të tjerë që i solët në komisionin nismëtar, apo i solët të firmosnit, apo me njërës me pedagog të tjerë që u ofruan, që bashk bëtë partinë demokratike. Flisni për kohën kur ishit të ato godinat e qytetit studentit, dhe ato dhomat pa drita, pa ngroje, modeste, të asaj kohë. Si ndodhi që ky grup i madh njerëzish që kërkon të sillte demokracinë, në fakt më pas u bën të gjithë njerëz që e vodhën Shqipërinë. Si ka mundësi, si e mësuat ju këtë mënyrën për të marrë publike, për të shkatruar? Dhe kur them ju, flasë për grupin e njerëzve, ju keni ikur jo, ishin, unë nuk them që neve, ajo, puna e jonë i frymëzoi ata, unë them që ishte në vetë popullin e Tiranës kryesisht, ishte krijuar një mleft për regjimin e kaluar. Bile, unë kam dëgjuar, nuk e di se sa është vërtet, që për para kësaj lëvizje ka qenë plani për të organizuar dhe bile më shbërë më duket një, si me thënë, proteste e heshtur në sheshin Skënderbej, për para këtë rëndoje. Kështu që fakti që si që përmëndën dhe djemë duket, sidomos ajo e ambasadave, në gjarjet e tjera, që pasuan më vonë, gjendja e jashtë zakonisht e vështirë ekonomike, populli sa po dëgjoj edhe vetë nga goja e erarkëve komunistë, që ne do të pranojmë pluralizmin politik, ato do më thënë, menduan se po gjejnë rrugën e shpëtimit. Po, e kuptoj. Jo, e kuptoj, po më bëra një kalim për te asaj rrugës e shpëtimit që ju shikonin të gjithë. Më thënë, ata njërës asaj kohë që ju kujtoni, ishin të gjithë, ishin duke menduar e vërtet si do shpëtoj Shqipëria. Dua të di qëfar ndodhi me ta, qëfar ndodhi me këta njërës që më pas ata u vunë në krye të drejtimit të Shqipëris dhe ishin ata përgjegjësit kryesor, një pjesë e tyre, e shkatrimit të vendit, e ligjit të tokës që na la akoma në këtë gjendje, e shkatrimit të pasurisë publike, e vjedhjeve masive. Më thënë, çfarë ndodhi? Çfarë ndodh me njeriu? Këtë dua të di unë. Si transformohet ky njeri befas? Nga idealist në hajdut. Është shqiptarët të gjithë ne ishim jashtëzakonisht të varfër, pa preashtin. Varfëria ishte e përgjithshme. Dikush kishte një rrok pak më të madhe, një rrok pak më të vogël, po të gjithë
pritnin të vinte 15 ditë që të shtynin atë jetesën. Kështu që unë mendoj që një nga arsyet që i ka shtyrë njerëzit që u morën me drejtimin e qeverisjes, ka qenë edhe kjo, ajo babëzia nga ajo varfërie madhe për të pasuruar. Kjo është një nga, mendoj unë, arsyet kërësore. Pastaj, është edhe, si me thënë, edukimi personal, familjar i secilit person. Shumica unë pajin, ashtu, e personave që ashtu ishin të gjithë, pjesa më e madhe. Binëm kur unë nisa të qoj listën atje për ta i them këtyre ish komunistave, bënë një dorëzim këshu publik të tesërve të partisë, se ka rrezik kur të qoj këtë listën atje, ke zoti Alilit më thotë, po shikoj emra këtu që janë akoma antarë të partisë punës, për në dy partido që ndërëjnë të, asë njeri me gjithë se ja propozova, asë njeri nuk pranoj që ta bëndë në mënyrë deklamative një, ja, ne po i dorëzojmë tesër të partisë, që ishin komunistë gjithë. Kështu që unë mendoj që njerëzit edhe ato një pjesë mire që e filluan atë e kanë filluar duke u nisë se çfarë do të përfitojmë neve nga kjo rrugë re që po na hapet. Këto më pëlqejnë këto lloj biseda shumë, sepse ka shumë njerëz që nuk e kanë të qartë çka ka ndodhur. Dhe gjërat ndonjëherë janë shumë të thjeshta, vetëm duhen treguar nga ata që i kanë parë. Kjo është e rëndësishme. Do të tregoj që kur filloi qeveria e stabilitetit, se po i kalojmë ca ashtu, po s'ka që i kalojmë. U krijua qeveria e stabilitetit, edhe kishte edhe deputet të PD-s në qeveri. Edhe atëherë më duket është miratuar edhe ligji 7501, edhe kemi qenë vetëm një 15 deputet të PD-s, dhe Alia Lushani nga PS-ja që nuk qenë dakord për ligjin 7501. A i tha një gjë shumë të bukur, ne në fshat tha i dim të gjithë pronat ku i kemi, tha. Për çfarë duhet një ligj, tha, që të bësh për darjen e pronat? Kush e vendosi atë ligj? Kush e solli atë ligj? Ligje e kanë sjell së bashku emiratoj, Saliu e propozuan socialistët, edhe emiratoj, sepse në... Pse ligji për tokën, ligji u propozuan nga socialistët? Po, u miratua edhe nga PD-ja. Ishte dakord, pra. Thash, 15 deputet nga 250 kanë qenë ata që nuk e kanë votuar. Ju e votuat? Ja, në asë mënyrë, e kundërshtova, bilem edhe në kështu, edhe, po që e pa mundur ishë, që bilem, që aty filloj të ndjesh ajo që, kur thonë të kryetari se Saliu ndërko ishte zgjedh kryetar, se më nuk e tregova atë historinë si u zgjedh kryetar. Ja, ndalë një sekund të toka dhe pastaj këthemi. Mirë, edhe, bilem, që aty filloj ajo, grupi parlamentar duhet jetë kompakt. Kur vendoset për një gjë që neve do të avotojmë, duhet të avotojmë të gjithë. Kjo atëhere filloj ajo tendenca që nuk duhet këtë mendim kundra. Mendimi duhet jetë unik, kërësisht që mendimin e pare i dhe të lideri, edhe gjithë tjerët duhet të zbatonin. Pastaj. Si u zgjodh Berisha kryetar? Rikthemi. Si u zgjodh Berisha kryetar. Për para, neve bëm një tentativ për të zgjodh një kryetar tjetër. Dua ta tregoj dhe këtë historisë shumë interesante. Ju kush? Kush e bëri këtë tentativ? Një pjesë e komisionit nismëtar. Do me thonë, ju me kë? Jo, këte inisiative mori Eduard Selami, sa i erdi në shpi dhe më njoftoj që do bëjmë një mledhjet komisionit nismëtar. Arsyeja që ishte diskutuar më parë, sepse në godinën që morëm neve në rrugën e Fortuzit për Partinë Demokratike, filluan të vinë gazetarë
të huaj fillun të vinë për fajsues të ambasadave. Dhe sigurisht ato kërkonin të takoheshin me ato emra që i kishin pa të komisionit nismetar. Edhe sigurisht kërkonin të takonin dhe Azemin se ai ishte kryetari i komisionit nismetar. Po, dhe ylli i lëvizjes në një farë mënyre. Po, ç'është e vërteta, bine, ne kemi qenë një ditë edhe një pritje në ambasadën franceze, po pritëshim Azemin edhe na thanë që ka bërë një skandal në qytet, duke kishte pirë në pak, edhe me kë ishte zënë atje, edhe kishte shku policia, se dhe policia kishte qenë të ndihte, se me që u bë një figurë publike, donte ta diskreditonte, gjë e qartë është ajo, që këtë punë bënte qeveria. Edhe me thënë të drejtën, edhe në disa biseda që bënden me të huaj që vinin aty, nuk paraqiste një paraqitje dinjitoze dhe të denjë. Prandaj, duke u nisë nga kjo dhe disa ndodhive të tjera që kishin gjarë, duke këta me nduën, vjen selami dhe më thotë, vazhdojmë do të bëjmë një mbledhje nesër, po, edhe do të diskutojmë punën e shkarkimit dhe kemi mendu që të bëjmë kryetar të komisionit nismëtar Leka Meksi. Unë i thashë jam dakord për këtë, thashë edhe unë kam ato dyshimet e mia që nuk po na përfaqëson Azemi ashtu siç duhet për të qenë një kryetar i një komisioni nismëtar të partisë parë politike që u krijua në Shqipëri. Edhe në darkë mblidhemi dhe për çudi më duket se Sali Berisha edhe Preq Zogaj nuk qenë aty se do bënin më duket një takim me Ramizalin. Se për çfarë problemi me thënë drejtën tani nuk më kujtohet. Kështu që ishim ne të tjerë. Takim publik, ata do të takoheshim, do më ndihë që do të takoheshim me Alin. Jo, nuk e di si i kështë thirur gjatë ditës, por që ne e këshim vendosë me parë që do të bënim ledhin. Kështu që ata të dy nuk morëm pjesë. Edhe u diskutua, të fillon ato kritikat, prazemin, kështu nuk duhet të ekspozohesh në lokale me pjera me kështu. Edhe u kalum në votim. Kalum në votim dhe duket Eduardi edhe ma to tjerët me Lekën, ma to këshim ratë dakorta dhe si që ishim ullër, për që loj që kur ullëm, Azemi me Lekën ishin gjitur. Edhe votojmë neve tjë, kur numërim ato votat, na doli një vot mangut për Lekën. Leka nuk ishte votuar për vetën e ti, po e justifikoj që unë kisha Azemi në afrë, tha, edhe po më shikonte, tha, kështu që prisha emrin tim, tha, dhe vura emrin Azemit. Kjo është një qikë për mua pak signifikative, sepse të regonë që nuk pat kurajon e duhur, që duke menduar sepse me që u bë ky, Azemi do më ndonë të ky është organizatori i puqit. Ajo mbledhje, që vendosi? Mbledhja, qëfar vendosi atëre? Në fund të mbledhjes? Nga që Leka nuk i mori votat ngelli Azemi. Ngelli Azemi. Dhe Azemi mbeti kryetar deri sa kur drejtimin e Partisë Demokratike e mori Sali Berisha. Këtë moment dua, si e mori Sali Berisha? Do të kemi parasysh një gjë se nga periudha nga janar deri në shkurt që Sali Berisha mori drejtimin e Partisë Demokratike, në lëvizjen studentore fillun debate dhe përqarjet më dha. Pse? Sepse studentët e konsideruan një qikë si të vogël pjesëmarrjen në ato komisionet drejtuese që ngriti Partia Demokratike për problemet e statutit, për problemet e organizimit, për problemet të tjera të studentve. Kështu që ato tentuan të kryojnë një shoqat të studentave dhe inisiatori saj ka qenë një nga ato që ka debatu më shumë me Sali Berishën edhe në mbledhjet që bënim në periudhën janar shkurt, Shinasi Rama. Është, besoj që ju e dini, është profesor në Universitetin e New Yorkut,
njëri që ka shkruar shumë për, për Partin Demokratike, për zhvillimet politike të Shqipërisë, dhe është një ndjekës serios për mendimin tim i zhvillimeve politike në Shqipëri. Kështu që duhet të përmend që kur u mblodhën studentët të organizuar kryesisht nga Shinasiu, edhe disa tjerë, mund t'i përmend emrat, po. Në grevën Huris, organizuan grevën Huris me qëllim që t'i hiqesh emri i Universitetit Enver Hoxha. Partia Demokratike, për them të drejtën, do më thënë, Saliun më nërveçantë, Azemi, e këto që nuk i pëlqente kjo deviacion që bëri lëvizja studentore, ishin kundra, si me thënë, jo të, nuk e thonin që të mos hiqet emri, sa te nuk, nuk binte në sy, por nuk ishin dakord që lëvizja studentore të merte një drejtim tjetër, domë, sepse duke bërë një, një veprim të tillë si që ndodhi që qedhe rrëzimi i bustit të Enver Hoxhës edhe shkas u bë greva uris të studentëve, si me thënë, binte prestigji i drejtimit opozitar të Partisë Demokratike dhe kalonte më tepër në nga ana e studentëve. Kështu që në këtë, në këtë aspekt, duhet përmend një gjë, që kur kanë qenë studentët të mbyllur në grevën Uris, i kishin mbyllur dhe dyret, nuk e kanë lënë as Saliun, as Gramosin, as Azemin të putesh në godinën ku ato ishin mbledhur. Ngjarjet u zhvilluan siç e dim, u rrëzu monumenti i Enver Hoxhës, ju hoq emri i Universitetit të Tiranës Enver Hoxha, kështu që ndodhën një sër ngjarje shumë të rëndësishme, do të thënë, nga pikpamja e dobësimit dhe, si më thënë, e mos pasjes më siguri tashti nga ana e qeverisë për hapat e mëtejshme që mund të ndodhin. Nërkohë zhvilloheshin greva të minatorve, herë mundoheshin që edhe këto greva në një farë mënyre t'i merte PD-ja, për nërkohë ishin kriju ato sindikatat, edhe midis drejtuesve të sindikatës edhe PD-s, filloi dhe ajo aty një farë kontradikte, kështu që me thënë të drejtën, ato problemet e drejtimit të Partisë Demokratike sa vinin edhe po në vetvete brenda po acaroheshin. Më kujtohet në shumë mbledhje kishte debate dhe kundër debate dhe duhet përmend që personat që e kanë kundërshtuar në mënyrë, domethënë, më rigoroze ka qenë Eduard Selami për probleme ndryshme që diskutonin. Bilem më ka bërë përshtypje se në atë kohë Eduardi ishte shumë bindës në ato diskutimet që bënte, se sa Eduardi që kam parë tani mas 30 vjetës, me gjithë unë e kam pas mike, kam takuar në Shtetet e Bashkuara, a i jeton të një kohë në Virginia pranë djalit, se atëhere ka qenë atje me punë si mjek, kështu që nuk kishte më atë, si më të thënë, adrenalin që ka pas vite më parë, sigurisht ka të gjithë u mbasin me adrenalin e rrugës. Është diçka që nuk shtohet, u mbet. Po ashtu edhe me Shinasi. Shinasi Rama ishte edhe nga natyra i çik kontravers, kështu po ishte njëri shumë i bindur në ato pikpamjet e tij, njëri mjaft i edukuar, fliste ishte student i gjuhës angleze, flisë anglishtën shumë mirë, po më ka bërë përshtypje edhe një gjë tjetër, se është shumë interesante dhe kjo, me Shinasiun, kemi qenë në meshën e parë që u zhvillua në kishën franceskane në Tiran, qelësin e cilës ja kështë marrë unë zotit kretar të bashkisë Tiranës Lambi Gekpriftit, pa dhënë qeqësin e kësaj kishë dhe të gjamis Tiranës ja dërzova
atë komitetit musliman provizor që i qenë ngrit atëre. Edhe aty mbajti meshën atë Zef Pulumi, se ishte prift franciskan. Ma atë ishte takuar dhe më parë, bile me një dit kur kemi qenë në një mbledhje me këte me një notë sa qion dhe me një prift tjetër, sa po këshin dal nga burgu, unë u vënova në mbledhje në e komisionit drejtus, e kur i thaj Saliu që ishe ma ta, thash me Fidanin, Fidanin, a më tha mu dhe rimerë zë ti, tha me prifteri, tha që janë ma tu festa nga burgu. Edhe unë i thash jo dhe se kliri ka shumë influenca dhe janë vota për ne, thash përndaj. Edhe shkum në meshën që bëri në 6 janar, është mesha e parë katolike që është bërë në kishën franciskane në Tiranë. Më bërë që di që kur fliste latinisht father ai atë Zef Pulumi, Shinasiu i përsëriste fjalët njësoj, sikur e dinte latinishtën. Jo, e dinte latinishtën mirë. Edhe ato fjalën që mbajti Zef Pulumbi në atë mesh, ma dha mu kujtim dhe unë ja kam dorëzuar një zonje katolike, më duket në zëvëns rektore, e zëvëns dekane e fakultetit Gjuhëve të Huaja, për ta quar në muzeun që është ngritur për atë Zef Pulumin. Pra, duke u këthyre në kohë, në gjithë këto rryma, në gjithë këto njerës, në gjithë këto histori, si prevaloi Sali Berisha, si a doli t'i grumbulloj të gjithë dhe të drejtoj? Në gjithë këto njarje, duesh me thënë të drejtën me që u kryun degët e partive demokratike. Edhe më vjen që di e kur i kujtoj tashti Sali Berisha përveç në mitingun e madh që është mbajt në Tiranë, unë nuk di që të ketë marrë pjesë në një miting tjetër të krijimit të degëve të Partisë Demokratike. Më duket se as në Shkodër nuk ka qenë, më duket, nuk jam i sigurt për këtë. Por në Vlorë, në Durrës, që ishin qytetet më të mëdha, në Fier, në që të mund përmend tjetër, Peshkopia, andaj këti, nuk kanë qenë. Kanë qenë sigurisht antarë tjerë të Komisionit Nismetar. Nuk se kanë e rëndësi të madhe kjo, po më duket pak si që di. A i ndishtë e ngjarje të gjitha, bine më të regua mjafti zgjuar, se kur morëm godinën neve në rrugën e Fërtuzit, a i mori një zyrë, një dhomë në katën e parë, dhe aty e quajti Dega e Tiranës. Dhe aty, me thënë të drejtën, Dega Tiranës ishte dega kryesore, se ishin njerëzit më me influencë në të gjitha fushat, intelektualit më të shquar, e kështu që kjo i dha ati shumë njoje edhe shumë hapsirë për të krijuar ato lidhjet e ti dhe për të pranuar dhe rekrutuar njerëzit e nevojshmi që do t'i duheshin më pasë. Në këte aspekt, nga që puna po shtohesh edhe, mendohesh që nga komisionin nismëtar të kalojmë në një zgjellje më të madhe për të krijuar një komitet drejtues të Partisë Demokratike. Që më parë, kishë filluar tendencat e ndarjes së grupimeve. Në një grupim ishte Berisha me periorët, e them këte pandu, jashtu se shikoj, me to ishte dhe Arben Imami, pjesa tjetër ishte Meksi, Pashko, Rulli, sigurisë se ato ishin bashkë të dy. Me thënë të drejtën, një dy vetë kemi qenë e që nuk ishin, si me thënë, as me njërin, jo se ashtu, pa nuk, nuk kishe të më thënë lidhje të veçanta as me grupin e Saliut, as me grupin e Meksit. Me gjithse me Meksin ishim shok vjetër, që im qenë shkollë bashkë, jemi morshatar. Edhe, po, unë e njëhe pak natyrën e Meksit, pra si i mefsht, pak, do më thënë, nuk konfrontohesh, ishte konformist, kështu që e kishe parasysh këto gjëra. Por, ajo,
que arriti më tepër autoritetin Berishës për të marë drejtimin e partisë demokratike, ka qenë mbas vizitës që këta bënë në Shtetet e Bashkuara së bashku me Gramos Pashkon. Sepse në Shtetet e Bashkuara, kur shkuan të dy të ftuar, si dy persona që ishin dukur që së vërteta më aktivët gjatë periudhës nga themelimi i Partisë Demokratike deri në fund të janarit të vitit 1991, duket nga diaspora dhe nga njerëzit e mbas edhe të departamentit të shtetit, u mendua që të vinin të dy të merresh një takim, e kanë marrë një takim me drejtues të departamentit të shtetit, me Elez Biberaj dhe me përfaqësues të mërgatës, atje, ka qenë djali i Abas Kupit, Nderim Kupi, nuk e din qose do të ketë qenë ndër një nga dostët, sepse masi erdhi nga Amerika, e mori të mor dostin Saliu në, e afroj dhe bilem në Komisionin Drejtues të Partisë Demokratike. Si e gjykoj unë, pse ata miratuan Saliun, ose dhan direktiva që Saliu të meret me drejtimin e Partisë Demokratike dhe jo Gramosi. Unë nisem të dy nga, po të nisem nga ato baza kryesore ishin të dy komunista. Bilem Saliu ishte dhe sekretar partije. Kurse Gramosi ishte komunist, po kishte edhe një tjetër të me të madhe. Ishte baba i tij prokuror i gjyqit deputetëve. Dhe shumë prej atyre deputetëve i kishin miq të gjithë në diasporën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ato mbanin mend Josifin, jo Gramosin. Kështu që unë mendoj, edhe me mbështetjen e diasporës. Jo të diasporës, po dhe të ati patriotit ti të radios Zërit Amerikës, Biberaj. Elez Biberaj, që ka influencuar mjaft duket në qarqet e departamentit shtetit, u dha si udhëzim, me siguri mendoj unë, sepse që drejtimin e Partisë Demokratike është mirë, sigurisht, kanë rekomanduar ta marri Sali Berisha. Sepse kur erdhi Saliu nga Amerika, u duk me një herë, në më thënë që e ndjen të vetën në pozita shumë superiore. Superiore. Kështu që edhe kjo ka qenë... Që ndodhi pastaj? Qëfar ndodhi pastaj? Mbas këtimin nga Amerika? Pastaj për zgjelljen, u thirën tërë kryetarët e degëve, u thirën dhe u mujë salla dhe me njërës të tjerë që s'kishin lidhje me degën, po që Saliu i konsideronte si intelektual të shquar të Shqipërisë. Mund të përmend Abdi Baletën. Abdi Baleta ishë përfaqësues i Shqipërisë në OKB. Bilem për Abdi Baletën do të tregoj një histori të bukur, sepse kur ishte ambasador në Amerikë, në New York, kishte miqësi me plot familje shqiptare, simpatizante në një farmase dhe të regjimit, unë ta them, ose shqiptarë të cilët besonin se Enver Hoxha po ndihmon diaspor atë Kosovën, po ndihmon shqiptarët e Kosovës atë Malit Zi, dhe shumë ishin shqiptarët atyre trebëve, edhe ishin simpatizuës sepse mendonin se Enver Hoxha ishte një adhëtar i madh dhe një nacionalist i madh i Shqipërisë, gjë që ishte krejt e kundërta. Dhe ky shkonte në vizita në ato, se sigurisht dhe kishin edhe nevoja materiale, rrogat shumë të vogla kanë pas përfaqësuesit tonë jashtë shtetit. Dhe i kishte detyruar atë një nga ato familjet atje, e kanë pas zonë i njëjtë ato, të vente yllin tek flamuri shqiptar. Edhe ato e këshin vënë, sigurisht për t'i përqefin, sepse ajo zonja shpiz kështë arë dhe njëherë delegate në një kongres të gruas që ishte bërë, edhe ja kështë regullu Baleta, sigurisht qefi madhë për të vizitu Shqipërin, ishte një
ëndër për gjithë njerëzit shqiptarë që jetonin jashtë Shqipërisë. Shkon baleta më një herë mbas, më duket anë, po ishin bërë zgjedhjet, ishte deputet, shkon në Shtetet e Bashkuara, shkon ke kjo shtëpi, dhe i thot asaj zonjës, që o ala, thot, pa e mani yllin, ju thot, i thot, më zot jam di, thot, po ti yllin, mam, ti ma vuri ke qamuri, o, besa tani, tha, i herë për i herë, tha, nuk po e heqë, se nuk e di se që po ba. Sa e ndroni u mëndjer. Pastaj, një ndër të tjerët ishte jati jati që qlirim gjatës, gjata që u bëdhe kretari gjukatës lartë, s'po më kujtohet emri pasi. Rustem gjata. E të tjerë, do më thonë që nuk kishin në një, nuk kishim filluar dhe në, sigurisht, baleta kështë bërë një konferencë, më duket në palatë. Pra, ishe njerëzit pranë Sali Berishës, është a ishin kërkoj? Po, kërësish, unë i gjykoj këto si njerëz pranë Sali Berishës, si njerëz pranë Sali. Pa më vërësi se dikush u shkëput, se me baletën filloj kontradikta, po me këte familje në gjata i ka vazhdu dhe i biri është sot Benjamini i Sali Berishës për qlinimi. Kështu që u bën votimet, ky organizoj dhe atë vëndin ku do bësh votimi, edhe më kujtohet ka qenë një djalë nga Tirana, Maksim Qika, ishte si me thënë kretari komisionit votimit, edhe, po në atë kova i ishte një, këto njërës fillun të shikojnë Salion, do më fa me kur menin vesh, që erdi nga Amerika, fa më këshu, fon, se për flit është a i përpunon të njërzit edhe me njërës të tjerë, që i të arish atë duhet dhe një përpunim para prak. Kështu që, unë e dhja që a i ishte një, që e beson të Salion këshu në mënyrë të verbër, me gjithë se pasaj, ka ikur për gjithë natën, mas një 3-4 vjetës, se deshkun ata rojet e Saliu deshe e vran. Jeton është në ky Max Qika, ky Agron Qika është tani në Austri, jeton në zid politikat e. Edhe u bënë ato zgjedhje, u manipulun votat, për këte jam 100% i sigurt, sepse e kam të gjuar dhe nga goja e ti këte kur bërë një vizit në Shtetet e Bashkuara nga vetë Maxi. Si, a i vetë tha që u manipuluan votat? Po, ma tërgoj, po ja thash unë. Ja thash unë se unë e dhja një gjithë tilë. Edhe a i e pranoj, po sa i ishte bërë tani kundërshë, nuk ishte më simpatizant i Berishës, sa i iku sepse nuk e di se qërë dokumenti kështë në dorë, që ja këshin kërkuar ato të shiku të jamernin, kërë nuk e dorëzoj, e iku për gjithë natën në hypi avionit, a nuk e di si gjithë i rrugën, shkoj në Austri. A i ka një vla, këtu dhe kërë erdi ke vla, e si që bëjmë mua betë në shqiptarë, duke qeshe, duke këshu, se edhe së mund t'i thurë që, pa e pranoj vetë, pa të të shqit, ti e di vetë, thonde, pa, se ca regullime dhe t'i pëshim në me. U propozua Gramosi, ishin 4 më duket, Gramosi, Azemi, Leka, Meksi dhe Saliu. Për kë votuat ju? Ju për kë votuat atëra? Unë kam votu për Leka, Meksi. Leka, Meksi. Duke me nduar që ishte më i buti. Në atë ko u afru kështë arë në PD edhe Eneri Tanceka. Edhe Eneri Tanceka deri në të ko ishte simpatizanti numër 1 i Saliu. Bilem kanë dikuar për zgjedhjen e Saliu kretarë partijës demokratike. Kështu që është e qudiqme këj mentaliteti jonë, është, nuk e di, mbase Saliut si naturale i ka pasur, mos jam ohojmë, ka pasur një karizm të veçan, kryon të një far imponimi, do më thënë, edhe vetë nga mënyra se si i e paraqiste problemin, ose se si argumentonte me pasion, me kështu që edhe ajo ishte një nga arsyet që shumë
krijoi rreth vesës së tij shumë simpatizant. Mas andaj shqiptarët në natyrë të edukuar për 15 vjet me idenë që lideri është ai që drejton edhe që vendos, të gjithë e pranonin këtë si një gjë normale, që e tha tash kryetari, nuk diskutohet më kjo gjë. Në qovë se do të themi gjëra kundra, je kundra, je spion, këto janë fjalët që i ka përdor, i kam lexuar edhe në shtyp, që i ka përdor Saliu për të gjithë bashkëpunëtorët e ti, nga më të ngushtit edhe nga të tjerët. Më pra Zem Ajdarin, që e ka bërë hero demokracisë, edhe shkoni falet sa herë që e do nevoja, ka thënë 1020-a. Për të gjithë, për Gens, Polon, për Bamir Topin, për Bëri Horë Bulevardi, e ku t'ju. Dhe më thënë, aji, me këto gjëra, dhe më thënë, ka të reguar që për mendimin tim, aji nuk ka më tani asnjë karakter politik. Kështu që unë nuk kuptoj si ai kërkon të marri drejtimin e Partisë Demokratike. Si është e mundur, kur të gjithë e din që ai Lulzim Bashën e ka pas Benjaminin e ti, djalin e ti politik, sot thot për të gjërën që nuk e di se kush mund t'i besoj, veç në një idiot ose i marrë. Edhe një gjë ka në këtë histori, bekimi që mori nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës për të bërë kryetari Partisë Demokratike dhe përzënja nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës me non grata. Edhe këtu ka me Shtetet e Bashkuarat Amerikës nuk është hera parë që i prish marrëdhëniet Saliu. Edhe atëherë që ndodhen ato në kufirin me problemet e atyre emigrantëve grekëve që qenë që u vran në kufi me zgjedhjet e 96-s. Apo të 96-s, e u porosit nga Amerikanët të përsërisë e zgjedhjet në 10-20 zona, nuk e zbatoj. Ai masë humbjes e kushtetutës, votimit për kushtetutën, ai u bë një, të them, një lubi për vota. Ai do më thënë gjdo veprim që e bënte, e shikonte se si të manipulonte dhe të merte sa më shumë vota. Edhe këte e tregoj dhe vetë fakti që kanë tregu faktet që manipulimet e para edhe vjedhjet e votave fillimisht në Shqipëri kanë filluar nga Sali Berisha. Aty i mësuan dhe tjerët si vjedhen votat. E keni takuar ish ambasadorin që Ara Erson që dikur e kështë të mikë në Shqipëri, takuat më në Amerikë? Në Amerikë e kam takuar, kemi qenë një vizit bashkë me djalin, sepse a i banon dhe dikua për kur djali ishte në Virginia, dhe bilem Ara Ersoni i ka dhënë djalit, sepse djalit ka kërkuar azil politik kur shkoj në Amerikë, në basi i mbaroj ajo periuda e një specializimi të voglë, mbaroj data e ajo kohë, edhe a i kërkoj azil politik. Edhe i Ryersoni, në atë të kur bëri atë për azilin politik, i ka dhënë një dëshmi për aktivitetin tim dhe të familjes dhe të djalit, me ata dokumenta tjera. Bilem kam pas një dokumenta dhe nga atë Zef Pullumi për atëndimën që i kështë dhe në kishës edhe aty në zhvillimeve demokratike të Shqipëris të marrë edhe këte për kërësish për djalin, kurse mu nërko që ishe këtu se dhe unë kërkova, po mu mëra lotaria dhe u shëntua problemi azilit. Por dhe Ersoni i ka dhe një ashtu letër me shkrim se tha nuk e di se që ndodhi që të shkonte vetë në gjyqja tjes. Jo, duat të di për qëndrimin e ti për Berishën Basiku nga Shqipëria. Folët me pasju, edhe pse i ka folur për tani së fundme. A ishte Benjamini Sali Berishës. Po, unë di një takim tjetër që ka pas me Eduardin, dhe Eduard Selami më patë thënë që kur
ndodhi më duket ai kur ndodhi 21 dhjetori, ka ardhur Eduardi në këtu në Massachusetts, edhe erdhi dhe më tha që shiko dha kjo punë, tha mbaroi, tha kam të dhëna plota, tha që Sali Berisha tha do të largohet nga drejtimi i shtetit me këtë gjë që ka bërë. Edhe Bile më tha, pata dhe një bised me Ryersonin, tha dhe më tha, tha që më vjen shumë keq, tha si përfundoi Berisha kështu. Ndalojmë në një moment tjetër që ka të bëjë me faktin e shqiptarë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ngjajnë shumë të ndarë në këtë historinë e shpalljes non grata të Berishës nga Washingtoni. Ngjajnë të ndarë. Nuk janë në një mendje që edhe pse janë shtetas amerikan, Amerika ka të drejtë. Ka njerëz që mendojnë ndryshe, ka njerëz që mendojnë që është gabim. Si shikoni ju këto ndarje të shqiptarëve në Amerikë? Është çuditshme që kryesisht vazhduesit edhe përkrasit e Trumpit e mbështesin Sali Berishën. Kurse ata që nuk janë më mbështetës të Trumpit, si edhe të gjithë pjesa tjetër, se nuk kanë qenë gjithë shqiptarët për krahas të Trumpit, se dhe këtu ka demokrat, do me thënë, të, si me thënë, në kuptimin demokrat, se partia demokrate amerikane është një parti e majtë, sigurisht, po edhe këtu ka plot për krahas edhe shqiptarë të partisë demokratike. Aq më tepër, ata që kanë qenë edhe u trembën nga punët e Trumpit, tani janë afruar më afër partisë demokratike. Flasë për shqiptarët. Ka sigurisht, si ajo zonja që në ka arë për vizitë, Kokolari, që është e man vetën për trumpiste të thekur, bilem këto trumpiste të bëndë një propagandë që mos, edhe të mos vaksinohesh. Ajo erdhi në Shqipëri dhe bërin thirrje të mos vaksinohen njerëzit. E njini ju zonjën Kokalari? Jo, personalisht jo. Jo. Kam njohur të jatin, ka qenë pedagog i farmakologjisë në fakultetin e mjekësisë, komunistë dhe jati, edhe është e vërtet ajo që thot Geri Kokolari, që kokolarët janë fis shumë i madh, por kjo nuk përfaqëson fisin kokolar të persekutuar. Nuk ka asgjë fare me musin e kokolari, kështu që ajo pretendon të jetë si një trashguse e persekutuarëve nga komunizmi, por nuk është tillë. Për te, zonjës Kokalari, për ta mbyllur përsëri me zotin Berisha dhe me bindjen që ju keni tashmë, edhe për sa të eksperiencës keni krijuar, edhe për shkak këtij njohjeve që keni, si e shikoni fundin politik të zotit Berisha në këtë kërkim për rilindje të tij dhe për drejtimin, marrjen e drejtimit të Partisë Demokratike përsëri? Fakti që pretendon edhe Saliu që neve jemi parti pro-amerikane, neve jemi parti pro-evropiane, a i që në themel është në kontradik me akuzën që ka nga Shtetet e Bashkuara. Prandaj unë nuk e di edhe a i vetë, në mbrënda vetës së ti, si e arsueton zgjidhjen e kësaj kontradikte. Si mund të marri a i drejtimin e partisë më të madhe opozitare në Shqipëri, duke qenë një person non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë e kuptoj, për të është luft jetë avdekje, për të dhe familjen e ti. Kështu që ai do të luaj çdo gurë që ai mendon se mund ta shpëtoj nga ky rrezik që atë e ka rrethuar. Prandaj, unë e konsideroj të pashpresë dhe nuk mendoj kur që ai do të arri të marri kryesin e partisë demokratike. Pavarësisht, ai mund të krijojë një parti tjetër, po që të marri kryesin e partisë demokratike, e cila
në anën juridike sot funksionon si një parti me kryetar Lulzim Bashën, mund duket një paradoks. Në Shqipëri mund të ndodhë çdo gjë. Zoti Reso, më fal. Pse të mos e marri? Pse të mos e marri? Ai kështu e ka marrë edhe në kohën që u mbani mend dhe dëshmoni. Kështu e mori. Ju e mbani mend si e mori apo jo? Po ai ai e mori prapë ashtu. Atëherë ka pasur mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sot nuk e ka më mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është ajo që bën diferencën. Dua të di për shembull, nëse ju tani do kishit përballë zotin Berisha dhe nuk është çudi ta keni në YouTube, ai mund të shikoj. Çfarë do të thoshit ju si një ish bashkëpunëtor i vjetër i asaj kohe, një njeri që keni njohur? Oh, kam thënë shumë gjëra. Edhe sepse unë me atë kam pas kontradikta të mëdha kur ai pranoi emërimin e Janullazën si kryetar të kishës autokefale ortodokse të Shqipërisë. Unë me te kam pas diskutime për lëvizjen e lirë të njerëzve. Unë pra te kam pas diskutime, do më thënë do të bëja diskutime për problemet se si a i sjell me problemin e Kosovës. Do më thënë me te unë mund të debatoj në shumë tema. Kështu, për ligjin 7501, për kontrabandën e naftës që është bërë në kohën e tij. A i ka aq probleme që e ngarkojnë atë nga ana morale dhe politike sa janë pa fund. Kështu që nuk kam frikë fare të debatoj në mënyrë të qetë, me argumenta, me gjithë sa i ka një natyrë çuditshme, e kam bërë në rreke intervistat, i bënin pyetje gazetarët, asë njëherë nuk i përgjigjes pyetjes. Bënte një i dilte në mënyrë ansore dhe nxirrte argumenta që s'kishin lidhje fare me pyetjen. Kështu që të debatosh me te ball për ball mund të jetë vështirë. Po unë nuk kam frikë sepse unë them të vërtetën dhe kur thua të vërtetën je i qetë. Unë ju falenderoj për bisedën që patëm bashkë, për kënaqësinë e bisedës që paskëm bashkë. Ty bëj një pyetje, ju binte shpesh telefoni. Kush ju merr kaq shumë telefon në Amerikë? Telefon marrin zyrat e doktorëve, farmacitë, se na lajmërojnë ilaçe ti keni gati, mbas edhe në një shok apo mik. Unë ju uroj që të vjeri gjithmonë telefoni dhe të sjelli lajmet mira. Dhe ju falenderoj për mënyrën se si komunikoni me Shqiprin, për gjithë knajsin që keni për të komunikuar me Shqiprin. Nuk ju ka humbur, pavarësisht të kohës gjatë në Amerikë. Besoj, deri sa, nuk duhet thema te, deri sa të kemë frymën, sa është një qikë si ashtu, signifikative, por unë kam e kishe këtë dëshirë. Doja që të vërtetat e mija ti të regoja. Sepse do të ush, o, e di, që disa do më shajnë, disa do më falenderojnë, dikush dhe mund të më fyej, unë nuk merakosem për këtë gjë. Kam thënë gjëra që i kam jetuar, të regoj gjërat nga një periudhe jetës që ka qenë, them, pjesa më e bukur dhe që unë vazh diçka për vëndin tim. Sa do pak. Kështu që për këte jam qetë. Qarë do t'i uronit Shqipëris? Vëndit që e keni dashur, e doni dhe la doni gjithman? Po unë mendoj që neve të bëjmë dhe një emision tjetër, edhe pastaj unë t'i bëj falenderimet vëndit ti. Ne do e mbyllim këtu këto dy emisione kushtuar historisë Berishës dhe të Partisë Demokratike, të cilat ju... Në fakt, nuk ka asë një rastësi, ju më kërkuat pikërisht tani për të folur dhe unë ju përgjigja me njerë, thash po. Edhe pse përkuan pikërisht me ditët të para datës 8. Pambasi se gjërat themelore i tham, edhe nuk duat të bim në përsëritje, por unë kam shumë gjëra për të vërtetuar atë që çfarë i ka sjell Shqipërisë qeverimi i Partisë Demokratike që nga vitin 1992 edhe deri në vitin 97.
Por me gjithatë, unë mendoj që problemi kryesor sot është se si do të zgjidhet çështja midis dy, po i quaj unë, po i quaj dy fraksionet të Partisë Demokratike, që asnjëherë nuk ka pas fraksione kaq të mëdha në parti, sepse Saliu i spastron të shpejt që kur ishin fraksionet e vogla. Kështu që Si do zgjidhet të pa shikojmë dëmtuar si do askënd? zhvillohen ngjarjet, si do zhvillohen ngjarjet politike në fund javë dhe mbase të mendojmë të vazhdojmë në një takim ose diskutim tjetër. Patjetër, me kënaqësi. Shqiptarve ju uroj që të bëhet më e mira, të bëket një zgjidhje që t'i shërbej në radhë të parë stabilitetit politik të vendit dhe mundësisë që Shqipëria të eci përpara dhe të bëhet sa më shpejt një vend antar i Bashkimit Evropian. Faleminderit shumë. Kënaqësi për këtë intervistë. Do ritakohemi përsëri, do flasim Patjetër. përsëri, me shumë kënaqësi. Faleminderit zotë Resa. Faleminderit. Ishte kjo pjesa e dytë e intervistës dëshmi të zotit Treso, shumë interesante, me tjera dëshmi, me tjera takime, me tjerë njerëz që i ka takuar. Dhe sidomos me, jo vetëm me dëshmin, por edhe me refleksionet e ti në vite për qëfar ka parë. Unë vazhdoj t'ju ftoj, të gjithë ju që na ndiqni në YouTube, është gjithmonë kënaqësi për të dhënë dëshmi, qofshin ato dhe subjektive, sepse janë personale. Prandaj ju ftoj në Shqip, na bën mirë të flasim shqip me njëri tjetrin, i bën mirë komunikimit ton, i bën mirë përmirësimit ton, i bën mirë lënies pas të shkuarës dhe ecjes përpara. Të heqim dorë nga hipokrizia dhe të flasim shqip me njëri tjetrin. Mirë ta kofshim përsëri javës tjetër.